Përshëndetje miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri të C++-it. Tema që do trajtojmë sot ka të bëjë pikërisht me kategorinë e dytë që shohim në playlistën me sintaksën e C++. Siç e dimë, çdo gjuhë programimi ka sintaksën e vet, dhe gjë e mirë për të filluar me një gjuhë është pikërisht mësimi i sintaksës bazë të një gjuhë programimi. Në rastin tonë ne kemi gjuhën e programimit C++. Logjika e çdo gjuhë programimi është e njëjtë, por sintaksa është e ndryshme. Dhe për lidhoj gjë më mirë, gjë e parë që do të bëjmë, pikërisht fillojmë me sintaksën e një gjuhe. Në rastin tonë kemi gjuhën e programimit C++. Le të vazhdojmë pa humbur kohë, klikojmë te kategoria e dytë, sintaksa e C++. Atëherë, dalim pikërisht këtu, shohim shembullin në krahun e djathtë, pra në këtu kemi një program, një projekt, projekti titullohet programi një test i krijuar më parë. Në këtë projekt ne kemi një kod burimor, pra në një funksion kryesor, në një skedar të tipit .cpp, main.cpp, unë kam pikërisht të kod burimor. Atëherë, çfarë e zbërthejmë pikërisht këtë shembull, këtë program, dhe çfarë tregon ky program? Reshti i parë ka pikërisht reshti i parë, i dytë dhe i tretë, por kryesisht reshti i parë ka direktivën thurje include iostream, e cila ose kjo direktiv është një kre i skedarit bibliotek. Pra, është një krej skedarit bibliotek, ose një bibliotek që ndodhe në krejun e skedarit, header file library, dhe që na lejon të punojmë objekte hyrëse dhe dalse, si që është për shëmu objekti kut. Ky përdoret në reshin e 9-10, e ako kemi objektin kut, që përdoret në reshin e 9-10 të këti programi. Pra, këto library, në rrasin ton, librarya iostream, na lejon të punojmë me objekte hyrëse dhe dalse në C++. Skedarët e krejut ose header files shtojnë funksionalitetet në programin e C++-it. Pra ne mund të shtojmë edhe librari të tjera, ato njihen ndryshe si header files ose si kokat e një programi C++ ose si librari. Dhe secila librari na lejon që të zbatojmë një grup komandash të caktuar për të zbatuar më mirë një gjuhë programimi, pra në rastin tonë rrisim funksionalitetin e kësaj gjuhe. Për shembull, un kam përfshirë këtu edhe dy librari të tjera, siç është për shembull thurje include iomanip, input output manipulation, është një librari që bën të mundur përdorimin e direktivave dhe komandave, pra objekteve, për manipulimin e të dhënave në output apo dhe në input. Ndërsa thurje include string na lejon pikërisht të përdorim pikërisht variabla të tipit string në rastin ton. Ne mund të shtojmë gjithashtu edhe librari të tjera. Në rastin ton tek libraria thurje include string, unë këtu kjo librari më ka lejuar mua që të deklaroj një variabël me emrin high dhe të tipit string, pra të tipit të dhënave string, pra string high, dhe këtu është dhënë pikërisht vlera e këtij variabli, është bërë inicializimi i këtij variabli me të dhënën përshëndetje nga C++. Pra, shkurt, në rreshtin e parë, 2 dhe 3, ne kemi përfshirë ato që quajnë library ose header files e një header files ose kokat e krijuar të një programi në C++, dhe këto bëjnë të mundur rritjen e funksionalitetit të kësaj gjuhë programimi. Në rastin tonë thurje include iostream është e detyrueshme. Dy të tjerat mund mos jenë të detyrueshme, por e para është e detyrueshme. Reshti i katërt, using namespace std, pra using namespace std std, është pikërisht hapësira globale për përdorimin e komandave në C++. Unë duke përdorur këtë instruksion, pra këtë instruksion using namespace std, unë kam mundësi që të shkurtoj rrugë, ta bëj programimin më praktik, më të thjesht, dhe unë kam pra në këtë hapësirë globale ne mund të përdorim objekte dhe variabla nga biblioteka standarde e C++. Shkurt ne themi që using namespace std është hapësira globale e përdorimit të komandave në C++. Dhe kjo e lehtëson njerëzakonisht punën në programim, por në programim, pra bën atë më praktik. Ju nuk duhet të shqetësoheni nëse kuptoni ose jo këtë kod. Pra, nuk duhet të shqetësoni nëse nuk e kuptoni pikërisht funksionalitetin e thurje include iostream apo using namespace std. Thjesht ju duhet të mendoni për atë gjë që pothuajse
që pothuaj se shfaqet gjithmonë në programin tuaj. Pra, shqetësoni vetëm për atë gjë që shfaqet gjithmonë në programin tuaj. Se si funksionon iUstream, ose çfarë role ka iUstream, apo namespace ATD, funksionaliteti i tyre, apo efekti i tyre, apo kuptimi dhe përdorimi i tyre, nuk do të qetësoni për të. Ju do të qetësoni pikërisht për kodin konkret, për atë që shfaqet gjithnjë në programin tuaj. Rreshti i paste kemi lënë një vi bosh. Çfarë është kjo vi bosh? Pra një rresht bosh, kemi lënë një rresht bosh, një vi bosh, një rresht bosh, pesa, rresht bosh. Një vi bosh e cila e C++ e injoron hapësirën e bardhë. Ne e përdorim atë për ta bërë kodin më të lexueshëm. Duhet kuptoni që sa më shumë rreshta bosh të përdorim, sa më shumë rreshta të ketë një program në C++, aq më i lexueshëm është ai. Rreshti i gjashtë, ne themi këtu nis programi ynë, pra funksioni kryesor, një tjetër gjë që shfaqet gjithmonë në një program të C++ është pikërisht int main. Int main quhet ndryshe dhe funksioni kryesor ku zhvillohet programi. Çdo funksion shoqërohet me klapa kacurrel, klapa gjerpëruese kacurrele, dhe çdo kod brenda klapave të tij kacurrel do të ekzekutohet. Në rastin ton, int main vetë fjala main do thotë kryesore, me dy klapa rrethore, edhe kjo shoqërohet me dy klapa gjerpëruese, kodi brenda klapave gjerpëruese do të ekzekutohet, ky quhet funksioni kryesor. Shpesh ne i themi dhe programi ynë kryesor. Gjithçka do të kodohet, pra do të lidhet me të, me këtë funksion, gjithashtu dhe gjithçka do të zhvillohet këtu për sa i përket kodeve të një kodeve zhvillimit të kodeve të një programi. Kalojmë. Rreshti i 9 edhe 10. Rreshti i 9-10, këtu është përdorur objekti cut, shqiptohet cout. Cout ose cut i themi, cout është tamam shqiptimi, është një objekt që përdoret së bashku me operatorin. Pra ky është një operator që ka dy thonjza që tregon shenjën më e vogël në matematik, shkurt unë i them output. Pra për të nxjerr ose printuar tekst apo të dhënë. Pra si out me output janë direktiva, komanda që përdoren objekte dhe komanda që përdoren për të nxjerr apo printuar tekst apo të dhënë. Në shembullin ton, për të nxjerr të dhënat e variablit hi, i cili ka përmbajtje përshëndetje nga C++. Shënim, pra ja këtu, ja ku e kemi këtu, këtu është përdor pikërisht variabli hi, i tipi string, përshëndetje nga C++, dhe dy operatorët në rreshin, objekti cout me operatorin output, janë përdor pikërisht për të nxjerrë të dhënat e variablit hi, përshëndetje nga C++. Në këtë rast, kjo gjë realizohet në rreshin e 10 nxjerrje të dhënave. Ndërsa në rreshtin e 9, cut, output, endline, na shërben neve për të kaluar programin, për të kaluar të dhënat në një rresht më poshtë, në një rresht të ri, ndërpritet, themi ne, ndërpritet linja dhe kalohet në një rresht më poshtë. Mbani mend, për pilus injoron hapësirat e bardha, me gjitha të, linjat e shumëta e bëjnë kodin më të lexueshëm. Rreshti i 11, return 0, përfundon funksionin kryesor. Rreshti i 11, return 0, përfundon funksionin kryesor. Pra, nuk duhet të harrojmë të gjë, në qoftë se nuk shtoj këto urdhër dhe jemi në code blocks, nuk shtoj këto urdhër, return 0, atëherë mua do të programi të nxjerrë një error, një gabim, dhe kjo gjë duhet bërë patjetër. Rreshti 12, ne nuk duhet të harrojmë që çdo program, siç e tham, çdo funksion përfshihet brenda dy klapave gjerpëruese. Nuk duhet të harrojmë që pas urdhërit të 0, kemi hapën klapë gjerpëruese në fillim, kjo do të shoqërohet me hapën me klapën mbyllëse gjerpëruese në fund. Pra, mos harroni të shoni klapa kacurrelse mbyllëse, pra klapa gjerpëruese kacurrele themi ne, mbyllëse, më thonë të shtoni klapa kacurrele se mbyllëse për të përfunduar në fakt funksionin kryesor apo programin. Kjo është pak a shumë një shpjegim i një programit të thjeshtë në C++, të një sintaks e bazë, të strukturës bazë në një programin C++. Në këtë rast, ne kemi përdorur
hapësirat globale të përdorimit të komandave në C++ using namespace std. Por, a mund t'i heqim neve këto hapësira? Ne heqe hapësirës e emrave using namespace std, si në tos kjo dhe qëfar bën kjo, dhe t'a shojmë pas pak, por para se të shpjegojmë të gjë, interpretojmë dhe njerë programin ton konkret në CodeBlocks, atëherë, kalojmë pikërisht në CodeBlocks, hapim në CodeBlocks, ja ku kemi pikërisht këtë program, në këtë program CodeBlocks kemi kënd të kryua projektin programin një test, në programin një test kemi pikërisht skedarin main.cpp, që është vetë funksion një në kryesor, kjo është kod një në përrimon. Këtë kod kishim pikërisht në prezentimin tonë. Dhe në këtë kod kemi pikërisht ato të dhëna si pas si që kishim shpjeguar në prezentim. Këtu për shemb, atëherë pikërisht në këtë projekt e kemi titulluar programin një test. Këtu në këtë program një test kemi krijuar kemi funksionin ton kryesor main.cpp. Në këtë funksionin ton kryesor main.cpp kemi këtë kod burimor i cili është i zhvilluar sipas projektit, sipas prezantimit që kishim që treguam. Atëherë gjë e parë se që ne vesh zhvillojmë një program, gjë e parë që duhet bërë kompilimi, pastaj ndërtimi dhe ekzekutimi i tij. Atëherë shkoj pikërisht në menun build, shkoj të opcioni compile current file. Atëherë shkoj pikërisht në kjo, kompiloj pikërisht këtë program. Është bërë kompilimi dhe shohim që kemi 0 errore, 0 warnings, është për 4 sekonda është bërë kjo kompilim, pra është fare nuk ka asnjë problem, atëherë kaloj pikërisht në komandën build and run. Klikoj pikërisht të kjo komand build and run, tërtoj dhe ekzekutoj, dhe shohim pikërisht afishimin e të dhënave të këtij programi dhe do më dalë pikërisht përshëndetje nga C++. Do më dalë pikërisht kjo do më dalë pikërisht kjo këto të dhëna, pra ky afishim, atë e bëj disa manipulime të tjera, e mbyll, në qoftë se unë këtu të shtoja hapësira për output më të mirë, pra lë disa më shumë hapësira, do të shohim që të dhëna fjalia përshëndetje nga C++, vargu i karaktereve themin përshëndetje nga C++ do të jetë zhvendosur më djathtas, pra më shumë hapësira nga e majta. Build and run, kompiloj dhe ekzekutoj. Pra ndërtoj dhe ekzekutoj, build and run. Po, në këtë mënyrë unë kam zhvendosur vargun e të dhënave më djathtas. Përshëndetje nga C++. Është e qartë. A mund të shtoja unë librari të tjera? Sigurisht, mund të shtoj dhe librari të tjera. E tillë mund të jetë për shembull, po them një librari tjetër, thurje include math. Thurje include math ose cmath, c-mathematics. Pra, sa më shumë librari të shtoj në programin tim në C++, aq më shumë rrit funksionalitetin e programit. Në rastin tonë, libraria cmath na lejon neve, libraria cmath na lejon neve që të përdorim funksione të gatshme matematikore nga biblioteka e librarisë matematikore të në C++. Është e qartë, por a mund të përdorja në mënyrë më të shkurtër? Sigurisht që mund të përdorja në mënyrë më të shkurtër. Për shembull, unë mund të afishoj të dhëna, mund të printoj të dhëna edhe pa përdorur variabla, në rastin ton direkt duke përdorur atributin cout. Falni, objektin cout. Jo atribut, por objektin cout, komandën cout. Pra ne këtu mund thoshim cut, i ka shkruajmë për shëndetje nga C++. Përshëndetje nga C++, përsëri klikojmë te butoni debug, build and run, te butoni build and run, dhe presim rezultatin. Përshëndetje nga C++ doli
në të cep fare, pra sepse ne e ndryshuam programin, për të patur output më të mirë edhe këtu mund të lija ca hapësira, që në fillim ne kemi të dhëna të tipit string, të dhëna tipit tekstual, çfarë do, build and run, ekzekutojmë përsëri, pra ndërtojmë dhe ekzekutojmë, dhe shojmë përfundimin, përshëndetje nga C++. Është e qartë ajo që dua të shpreh. Atëherë, kjo është një nga mënyrat se si ne përdorim operatorin si out direkt për të afishuar të dhënat e tipit tekstual çfarë do. Por, mos harroni, ne jemi duke punuar në hapësirën globale të përdorimit të komandave në C++, pra jemi duke përdorur using namespace STD. A mund punoj unë pa këtë hapësirë globale, pra pa këtë direktiv? Shkojmë në prezantimin ton. Në prezantimin ton, heqja hapësirës e emrave, një fe ndryshe kjo, heqja hapësirës e emrave, using namespace std, ne, ju, apo dhe ne, mund të shojmë disa programe në C++ që funksionojnë pa bibliotekën standardit të hapësirës e emrave. Reshti using namespace std mund të hiqet dhe të zvonsojt me fjallën kyqe std, e ndjekur nga operatori që një fe ndryshe si operatori scope, scope resolution operator, me 4 pika, pra 2 pika, 2 pika, dhe për disa objekte në bërdojt pikërish kjo mënyrë, pra fjalla kyqe std, std, e ndjekur kjo nga operatori me 4 pika, një fëndryshës e operatori scope. Qfar është kjo operator? Në C++, 4 pikat, ose 4 pikat, ose operatori scope një fëndryshë, ose 2 pika, 2 pika, 2 pika që shëqyrojnë, e të shëqyruar nga 2 pikat të tjera, mund të themi si të duam. Pra, në C++, 4 pikat është operatori i rezolucionit të fushëve primit. Scope, resolution, operator. Dhe, përdoret për disa qëllime të ndryshme. Një ndër këto qëllime të përshëmull është për të hyrë në një ndryshore globale kur ekziston një variabël lokale me të njëjtin emër. Se çfarë janë këto variabla lokale dhe globale do sqarohen në mësimet e mëvonshme, bile do sqarohen në mënyrë mjaft të detajuar, sidomos kur kemi të bëjmë me programim të orientuar drejt objekteve OOP. Ose për të treguar se mund të aksesojmë në një variabël globale. Nuk duhet të shqetësoheni shumë për kuptimin e vërtet të scope operator, pra të operatorit scope, por ne do shohim pikërisht se si do ta përdorim këtë në programin ton për të afishuar të dhënat në një mënyrë tjetër. Atëherë, shkojmë në programin ton. Shkojmë në programin ton dhe këtu do heqim pikërisht hapësirë globale, mjaft përdorues dhe mjaft zhvilluës të aplikacioneve, profesionistë mund themi punojnë pikërisht pa hapësirën globale të përdorimit komandave C++. Ne themi ndryshe përdorim kualifikatorët e veçantë, pra në këtë rast ne përdorim një direktiv STD me operatorin scope. Atëherë këtu shumë bukur. Atëherë kemi fshirë hapësirën globale using namespace STD, pra hapësirën globale të përdorimit të komandave në C++. Kemi fshirë dhe të dhënat në funksionin ton kryesor int main, pra në programin ton kryesor, kemi lënë vetëm urdhrin return 0. Tani përdorim metodën e dytë, duke përdor kualifikatorët e veçantë për afishimin e dhënave në C++. Pra, në rastin ton për printimin e tekstit, atëherë std operatori scope 4 pika, shoqërohet kjo me direktivën me objektin cut, output, dhe në thonjza çift mund të thoshja këtu përshëndetje nga C++. Pikë çuditse dhe për të kaluar në një rreshtë të ri, ne mund të përdorim dhe një metodë tjetër, që gjë që do shihet edhe në mësimin pasardhës, pra duke përdorur direktivën backslash n, na është një lloj me backslash new, pra për të kaluar në një rreshtë të ri, për të patur një output më të mirë, pikërisht përdorim këtë direktivë. Atëherë pik presje. Përsëri, ne mund të shtonim një rreshtë tjetër, pra një fjali tjetër, ne mund të them std scope cut output në thonjza çift, këtu lë një hapësirë boshe te e para,
një, dy hapësira boshe, edhe këtu pëllë një, dy hapësira boshe për output më të mirë, dhe mund thoshin, ne kemi anashkaluar, ne kemi anashkaluar hapësirat globale, hapësirën globale të C++, hapësirën globale të C++, dhe po përdorim, dhe kemi përdoru, përdoru më sakt dhe ishe sepse kemi përdoru, sepse kemi përdoru, sepse kemi përdoru operatori scope, operatorin scope për afishimin e dhënave. Një thonjë stek në rasin ton scope, bjude thonjë sa tek për afishimin e të dhënave, për afishimin e të dhënave. Është e qartë kjo gjë, e mbyllim pikërisht thonjë zënë qift, e mbyllim pikërisht thonjë zënë qift, pikë presja. Ne edhe këtu mund përdonim një manipulim, pra duke kaluar në reshtëri për output më të mirë, backslash në, dhe është e qartë kjo gjë. Në këtë rast, ne kemi bërë dy afishime, dy, kemi printuar dy vargje tekstesh, një përshëndetje nga C++, e dyta ne kemi anashkaluar pse janë globale të C++, sepse kemi përdorur operatorin scope për afishimin e dhënave. Është e qartë? Atëherë, build në run, shoh rezultatin. Shoh rezultatin. Kjo do të na shfaqet në rastin ton. Ne kemi përdorur një mënyrë tjetër, varet nga përdoruesi se çfarë mënyrë do të përdori. Mund të përdori hapësirat globale të përdorimit të komandave të C++, por mund të përdorin dhe kualifikatorët të veçantë. Në rastin ton, çdo rresh kërkon kualifikim të veçantë. Është e qartë, pra ja ku kemi përshëndetjen nga C++, ne kemi anashkaluar hapësirën globale të C++ se kemi përdorur operatorin scope për afishimin e dhënave, për afishimin e të dhënave. Shohim që rreshi i dytë është shumë i gjatë, përsëri mund të bëni një manipulim. Atë ne kemi përdorur hapësirën globale të C++. Ne kemi anashkaluar hapësirën globale të C++. Atëherë këtu mund vendosja një backslash në dhe mbyllet thonjë za qift që këtu pikë presje. Pjesën tjetër CTRL-X e heq që këtu atëherë ne vekalojmë pikërish në rreqin tjetër, përdorim operatorin scope std, shoqërohet me operatorin scope cut output brenda thonjëzave qift këtu jap CTRL-V paste, ne kemi përdoru, mund të themi ne kemi përdorë operatorin scope për afishimin e dhënave. Pikë presje dhe këtu është e qartë. Atëherë kemi do afishohen tre vargje tekstuale, pra tre rreshta tekstesh. Rreshti i parë do jetë përshëndetje nga C++, rreshti i dytë ne kemi anashkaluar hapësirën globale të C++, backslash new, ne kemi përdorur operatorin scope për afishimin e dhënave backslash new. Debug, pra build në run, debutojmë, pra build në run, dhe ndërtojmë dhe ekzekutojmë, kështu përkthehet build në run, dhe shojmë rezultatin. Pra, kjo metod nuk është se ka në rezultat, nuk do si ndonjë dallim nga metoda e parë, vetëm se këtu ne kemi përdorë metodën e dytë për afishimin e dhënave në C++. Pra përshëndetje nga C++, ne kemi anashkaluar hapësirën globale të C++, ne kemi përdorur operatorin scope për afishimin e dhënave. Është e qartë. Pra, miq të dashur, ne kemi shpjeguar sot strukturën e një programi në C++, sintaksën e programit në C++, kemi përdorur dy metoda të afishimit, një metodë duke përdorur hapësirën globale të C++-it, pra using namespace std, dhe metoda e dytë duke përdorur fjallën kyqës std, është qëruar me operatorin scope dhe kjo me direktivën cut. Të dyja metodat na çojnë të njëjtat rezultate, nuk ka rëndësi çka metode përdor për afishimin e dhënave, e rëndësishme është që këto metoda ti përdorësh saktë.
Besoj se ka qenë një mësim mjaft i kuptueshëm dhe i detajuar për ju, dhe këtu po e mbyll të mësim dhe miru takofshim në mësimet e tjera. Miru pafshim dhe miru takofshim në mësimet e tjera.